Ajo ishte me shtytje, ajo ishte me egërsi, nuk ishte normale. Pa ti je pika fake! Ti nuk duhet t'i bësh. Ti je fake! Ti nuk duhet t'i bësh. Pse i bëre? Pse e bëre? Ti je fake! Ti je fake! Pse e bëre? Largu prej teje, se ti Pse je u fake! fake? Asnjëherë nuk kam mashtru për asnjë gjë. Përkundrazi që më ke qujt manipuluse, edhe përkundrazi që e agravu, edhe përkundrazi që më ke shajt edhe më ke ofendu, prap kam qëndru afër, edhe prap kur kam pa me lot, të kam marrë, edhe përkundrazi që jam sharë dhe jam ofendu nga ty, okej? Edhe tani ta bësh atë sjellje të egër me mu nuk është normale. Qa jam unë, monster jam? A jam monster? Largoni nga njëri Më shajte më ofendove. Më shajte më ofendove. Qa falje, po e bën vazhdimisht. Po e bën vazhdimisht. A të që ti je fake? Manipulatore po, shajtjet po, gjërat po, ti kam thënë. Një moment, Ti kam thënë, jo një moment, po e bën vazhdimisht. Kush jam unë më sillesh ashtu? Apo me fol, apo bojna komunikim, apo bojna Përse ajo sjellje? Komunikim. Përse ajo sjellje? Unë jam kon ajo, Përse ajo sjellje? Asnjëherë s'ke prek ashtu. Unë jam kon Se ajo që sonte? kam fjetë me ty. Po, unë jam që.